Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku të mësojmë një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën U. U e madhe e shtypit dhe U e vogël e shtypit. Shkronja U futet në grupin e zanoreve, pra është zanore. Tek tekstit të shikojmë një figurë, pra një fjalë që fillon me shkronjën U, fjala ujk. Le të mendojmë së bashku me mësuesen të gjejmë dhe fjalë të tjera të cilat fillojnë me U ose në trupin e tyre kanë shkronjën U. Uris, uthull, bukë, bubi, muri, që e kanë në trup shkronjën U, e kështu me radhë, pra mund të mendojmë të gjejmë fjalë të tjera. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen fjalitë që ndodhen këtu tek teksti dhe më pas t'i lexojmë pra së bashku. Unë me prindërit udhëtojmë shumë. Ne udhëtojmë me autobus. Ne shkojmë shpesh në ulqin. Edhe urtia, edhe urimi udhëtojnë shpesh. Ata shkojnë me aeroplan nga Budapesti në Kukës. Edhe lundrimi me traget në lum është shumë i bukur. Të lexojmë së bashku me mësuesen fjalitë që dëgjuam pak më parë. Unë me prindrit udhëtojmë shumë. Ne udhëtojmë me autobus. Ne shkojmë shpesh në ulqin. Dhe urtia dhe urimi udhëtojnë shpesh. Ata shkojnë me aeroplan nga Budapesti në Kukës. Edhe lundrimi me traget në lum është i bukur. Dhe të gjejmë së bashku me mësuesen në fjalit, pra që lexuan fjalët që kanë shkronjën U, unë, udhëtoj, shumë, udhëtojmë, autobus, ulqin, urtia, urimi, pra emrat e fëmijëve që kemi dhe këtu me shkronjë të madhe, udhëtojmë, Budapesti, Kukës, lundrimi, fjala lum dhe fjala bukur. Shumë mirë, të kushtrimi 1, mësuesja po lexon fjalët, ju do të rrethoni shkronjën U dhe do të numëroni sa shkronja pra U të madhe të shtypit dhe U të vogël të shtypit do të gjeni dhe do t'i plotësoni pra këtu tek teksti. Kemi në fillim fjalën lumë, pra ku është rrethuar shkronja U, rrugë, ije bukur, ura, udhëtim, ije urtë, autobus, lundroj, Kukës, lundrim, fluturoj, Budapest, ujë, urimi, urtia. Çfarë vëmre? Kemi fjalën Kukës dhe fjalën Budapest janë shkruar me shkronjë të madhe, se janë emra qytetesh, dhe fjalën urimi dhe urtia janë emra njerëzish dhe pra janë shkruar përsëri me shkronjë të madhe të shtypit. Te kushtrimi 2, do të plotësojmë fjalët pra duke vendosur shkronjën U, na ndihmojnë figurat atëherë. Duke vendosur shkronjën U, na formojnë fjalët bukë, ujë, ullin, fruta, hurma dhe fjala kumbulla. Tek ushtrimi 3, do të lidhim me shigjet figurat e kafshëve dhe si bën se cila nga këto kafshë. Tu kemi ujku, si bën ujku, u dhe plotësojmë pra tek vëndi bosh tek teksti. Zogu, si bën zogu, ciu, ciu, pra do të lidhim me fjallën, pra do të lidhim ciu, ciu me figurën e zogut dhe më pas do të shkruajmë pra të vëndi bosh ciu, ciu. Si bën macja, miau, e lidhim figurën me miau, pra se si bën macja me figurën e macës, si bën bebi, si qanë bebi, ua, ua, e lidhim këtu dhe përsërim në vëndet bosh, pra ju do të plotësoni. Shumë bukur, tek pjesa e gramatikës, sot do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjallën si, në që nga të regon dhe një mënyrë, si bën qeni, pra si bën qeni, qeni bën ham, ham. Si bën macja, macja bën, si thamë, mjau, mjau. Si bën bebi, si qanë bebi,
Ua, ua. Si bën zogu, si këndon zogu, ciu, ciu. Le të ushtrohemi edhe ne duke na ndihmuar dhe figurat e librit të bëjmë pyetje dhe përgjigje me dialog të thjesht, pra duke përdorur këtë fjalën si, që na tregon një mënyrë, pra si bën. Si bën zogu, zogu bën ciu, ciu. Si bën qeni, qeni bën ham, ham. Si bën macja, macja bën mjau, mjau. Te kushtrimi 4, do të ngjyrosim me të kuqe fjalën e urtë, gur, gur, bëhet mur, dhe më pas mund të vazhdoni të vizatoni, të plotësoni pra murin. Pra le të gjejmë së bashku me mësuesin dhe të ngjyrosim fjalën e urtë, gur, gur, bëhet mur. E të gjejmë së bashku me mësuesin, ja ku e kemi fjalën gur, gur, bëhet mur. Pra, ju do të ngjyrosni fjalën e urtë, që mësuam dhe sot, gur, gur, bëhet mur. Pra, çfarë mësuam sot? U njohëm e shkronjën u, shkronja u është zanore, mësuam të lexojmë fjalë që kanë shkronjën u, ta gjejmë shkronjën u në fjalët e dhëna tek teksti, ta plotësojmë, pra dhe të lexojmë fjalët që formohen, pra pasuruam fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera të reja. Te gramatika sot u mësuam të bëjmë pyetje me këtë fjalën e vogël, pra si, si bën macja, si bën qeni, si bën bebi, si bën ujku, dhe mësuam pra dhe fjalën e urtë, gur, gur, bëhet mur. Në fund të mësimit do të zhvillojmë një aktivitet së bashku me mësuesen. Si të shihni, në tabel, mësuesja ka shkruar fjalën atë dheu, që ka brënda dhe shkronjën që mësuam në sot, pra shkronjën u. Së bashku me mësuesen, do të gjejmë fjalë që fillojnë me të cilën shkronjë të fjalës atë dheu. Për shembull, me shkronjën A, çfarë mund të themi? Ana, arë, akull. Me shkronjën C, tokë, trim. Me shkronjën D, pra kujdesë, shkronja D është një shkronjë e vetme, pra e marrim gjithmonë D dhe H, gjithmonë janë si një shkronjë, lexohet si një shkronjë e vetme. Atëherë me shkronjën D, dhuratë, dhëmb. Me shkronjën E, era, dhe me shkronjën U, uthull, uriz, kështu mund të gjejmë dhe fjalë të tjera. Ky ishte edhe mësimi për shkronjën U. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.